Ris, provat e krimit, serial italian. Ma che fa quella? Amelia! Takimi i pasdites, emision live. Mirë se erdhët të dashur miq në, në takimin tonë, jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit Klan. Kuzey Güney, serial premier. Çok affedersin. Tamam özür dilemene gerek. Opinion, emision live. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion. Revista javore e UEFA Champions League, prapaskena e kampionëve. Pasdite të këndshme me Klan.